Ama, ta Shumë dish okej. diçka? Ja. Po. Ama No, nuk bon Edhe të unë jam, sene se... mu më shef kështu të fortë të egër bish, unë para ti që dua, unë jam fëmi. Unë bëj si bia, para Po, ti që po, dua. nuk ka shpjegim kjo, a di pse? Që ta nën, të na ta kuptoni mirë, kur ti je me dikën real. Aha. Normal që mundesh më konë qysh dush Femra ato. bëhet fëmi. Edhe mashkulli bëhet fëmi, Ama po se shfaq femra, shumë. femra nuk mund të bëhet fëmijë kur nuk ka situatë me kriju. Kjo krijon dhe pidhevit, e nxjerr një situatë Pa që shumë nuk ka... femra, mër, natyra e Po jo, femrës. Ja, jo, unë ko- unë Sidomos rasti eksploziv i femrës. unë nuk Nuk e muj bën me me qëllim pranu ajo. këto, se Bro, I mean, yes. Më kon mashkulli kështu. Even as a friend. Ti duhet ta vlerësosh, e di pse? Sepse kjo me mu nuk i bën ata gjëra, ose me dikë tjetër. Bazohet vërtet në gjërat tona. Ajo vetëm me ty e Unë ka, unë unë po muj ta flas unë muj me ta sinqerisht. dhom ë, ë, unë muj Femra para mashkullit që do bëhet fëmijë. e çam i bon Bëhet drama queen, Hajde. se ka qef ta kapësh, ta përqafosh, ti thuash të dua, Bro, të he pëlqej, didn't call të me kështu. drama, he told, told me drama queen. At E least shef he drama knows I'm the queen. queen. E shef që e gjeta? Femra që e pëlqen vërtet një mashkull që ka ndjesi të fortë, bëhet drama queen para ty. Mos harrova. Edhe po si jetë me neve drama queen. Po s'du. E, i pëlqen, Ajo nuk i i shkon pëlqen, i mbrapa asnjë pëlqen, i mashkulli. pëlqen. Jo, unë të respektoj bia. të Të më respektoj. mirë, ama ti nuk po më respekton nga Une. Po ajo I'm bëhet fine. fëmijë, more, pra, a respekton fëmia, fëmia bën gabime. Ajo ka nev- ajo do vëmendjen tënde, kaq probleme ke ta kuptosh. Unë nuk e kam problem, po unë e kam kuptu më para kejve. Po Pa, unë ti si çfarë person, ke? unë si person nuk jam këtu veç me Sepse dhënë je vëmendje. mashkulli, normal. Edhe Unë e prandaj kam qëndrimin kombinoheni. tem, Po nuk qaq. mund të jeni 100% bashkë. A ti beson që kombinohet me Bian? Më duket të lezetshëm bashkë. Ama këtyre ju takon. Unë besoj që kë ka Çfarë? Çfarë ka ai? Jo. Çfarë po thu Klod? Se se kuptova. Bia është e fortë. Po, Këto nuk jam marrë, apo si personalitet Bia është e fortë. po. Ama para këtij bëhet Po si unë e fëmijë. ku- unë e kuptoj çka thot ky. Çfarë thot ky? Jo, Ah, sepse se ne nuk jam fort o vla. Shife Bia, I was dëgjoja. mërzite një ditë. nuk thash Çfarë unë, mendon ti? I don't Ti mendon që Ah, që nuk he folas. said that. Toni, Fol me ta. Që, që kjo është problem? Bro, një Po ditë Bia I mund Ti të një, gjëra një tjera. llaf ti unë, po. Për Po e di Tonin. se unë kam fol me Bian. Për këtë. E, jo ekskluziv, Unë kam dësh, fol me ta për 7 ditë. relativ. Edhe me mua e ki shumë lehtë. Very easy. Pa, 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 pa. Sikur në dorë. Qa do? Kur gjë? Qa do? Jo, kur gjë. Po, e shoh. Jo, unë s'e shoh. Unë e shoh. Tani, Unë e shoh na sa from Bia side. në rast se ky në të njëjtën kohë që Ama është Bia pak lojë. Shife. Ha? Oh yeah, also Bia is playing also I think so. Jo, asnjëherë Bia nuk She's lun. smart, she knows that she's doing. Bia është fëmijë para Tonit. Edhe në rast se Toni Lëndrim, Leden, Toni, ndërkohë që mërzitet me Bia, Toni kujdeset për Bian për çdo detaj. Po, të, të, të. Edhe Doni ja din gjithë gjërat Bias. Toni është shumë i kujdesshëm. Toni është shumë i Ama kujdesshëm. me Bian është më Me ekstra. krejt. Ama Me Bian është pak më ekstra. e din çka bën. Jo, po thua është njerëzore fakti që kujdeset. Yes, Bia e din çka Jo, bën. jo, jo. Keni të fol me Ma një unë e di, si Sinqert. qa din, qa bën. Bia është Shumë shumë okej. e meqme. Jo, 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 e. Mos fol të lutem. Ma e mirë. I ke ma e pa mirë ti mendova, lotët o në sy Bia të Bias budall, kur Bia. preket? Ja, po që I që ke shumë pa, okej. Me ti, i ke pa një lotët në sy të konversata. Bias kur preket për Tonin? Okej, dashta kjo dhe mundet me pas një A më i kimi, vjen po prap- moment, jo prap kur unë flet, mendoj kur se- lot. O, po Stil. kimia Ama pëlqen. t'ja bëj një pyetje Toni juve, kre- apo do këtë që labio që të su pak? Po. Tan, Kimia është pëlqimi. Po thu për ty? Mos u bazo të gjërat. Labi që cu. Shumë, Seriozisht? shumë. Këta të gjithë po shumë. thuajnë që ti e ke lojë, po ti nuk e ke Jo, lojë, atë se unë ta qopuna. ka pa lotin në sy ty. Se tu e pas, Shi si e ndryshoi muhabetin me njerë. Koma, dhe në krejt banor, tash të Me këtë s'mund bë- bësh biseda normal, se ky e di si ta bën, nis bisedën me këtë dhe ky direkt të ta kthen bisedën me Kjo është qëllimi janë. Në nice, më po Jo, s'është ai pëlqen. qëllimi. Tani apo Unë- flisim pak për Bian, ju edhe nga s'mund Bia. Edhe Qëre, pastaj e latë një debat, zero. Gë, një debat, unë jam dakord me Labin që du të me bo debatin. Edhe jep këtu për Jo, debatin. jo në aspekt keq, muhabetin e Unë Bias e kur ka- të hi në debat, kam qef me një E po do të më njerëz, cek se i sepse dim jashtë senet. e, fjalët kanë Ah, shumë okej, shumë mirë e ke. Tani edhe u përmend muhabeti, edhe në gjysmë muhabetit u Jo, tërhoq unë si i ka, muhabeti. unë jo si i ka, këtu jam. Unë jam këtu. Po. Ty be, as, bile me gjithë qe, po kam fol me Bien shumë, kështu që Aha. ajo e din çka i kam thonë. Ju men, këta mendoj sikur Bia e kaloi, po Bia e disa kështu, e edhe kur ndodhin disa situata specifike, Bia në moment i dalin lot për Tonin. Edhe nuk mendoj që lot për ndjesi mund të jenë lot krokodili Po, po, të shtirura. S'e di. Edhe Tonin e shoh që sado që të jetë i mërzitur për bijën, prap ja din gjithë detajet bijës. S'e di. E ku e di unë? Edhe gjërat që fliten, një mashkull në rast se s'ka një ndjesi pëlqimi për dikë, nuk i bën disa gjëra, apo jo? Se ti do shkoje të bëje disa gjëra me një femër në rast se s'do kishe ndjesi pëlqimi? Jo. E kupton? Se dua të them, Toni se pranon, po Toni në mungesë vëmendjes ka. E kupton si dua të them. Tashi nuk preket femra që s'ke pëlqim. Mungesë vëmendjes kamerave, poshtë jorganit, se kështu tha Bia. Ju s'pritoj me bo për 20 vjet. A do me kërku do? Jo, jo, se unë do. Që vesën e mama Që, ti la unë e do. E, është edhe, edhe salca, veç se do të me i pak si kështu. Veç nuk është problem, se Kjo nuk është e lashë. kremi. Po, po, pe që di. bahet. Pe di, A pe nuk di. bahet me krem. E baj unë me... Në Itali edhe në Me gjithçka kon është ti atje mos me ditë me pregadit, aty shanca Jo, s'ka. pa aty rëndësi ka kondimento, like sos edhe gjithçka tjetër që përdor. Se di edhe ju këtu, vajin e fusim ndërkohë që zihen makaronat. Ky thotë jo, s'duhet vaj kur zihen, Toni. duhet pasi të mbarojnë. Tu veux manger? Po e kanë mënyrën e vet. Pelo ato. S'kena më Shpejt që të pul, kena në fillim. s'kena më pul, kena lina për pasul. E bëjmë, si ta shtojmë këtë tjetrën? Po e tash ti bënu kreative në pjesën tjetër. Po unë e shtova këtë pjesën, kena linë për pasul. Jo, mor unë e shtova. Jo, kena linë për... Ë? Unë e bona. Vërtet? S'kena po... Jo, s'kena më pul ti the, unë kena linë për pasul. S'kena më pul, kena linë për pasul. Everything have limit, limit. Po, ama at S'kam least shumë- Toni s'kam shumë opsione. Ka që të si shoqe, edhe pse e ka lujt, apo? A të ka thënë Toni që të si shoqe, e ka thënë Toni këtë sen, apo? He sees you only as a friend. What he showed me, the gesture he's doing is not matching his fjalët. It's okay, we, because we don't have it on camera. There is a lot, look, for example, this camera when it's turned, and this camera, for example, like this, he, he do things as like, give me the hand. You know? You know, these things is not on camera. So, uh, he's smart, he's playing the game, but still, he did this. Why you do not in camera? Because you mean it, but you don't want everyone to say it. This is the only thing I don't, I don't like for him. Say it E Toni did that, ha? many times. Jo vetëm one time. Ja, but ai të ka thonë disa herë që të sheh vetë si shoqe kështu. Apo kupton? He said that because he saw nothing in camera. Edhe në dark, apo? A ka thonë edhe në dark?